Natosa s'kan kena problem. Ndërhyrje, zoti Peci, a ka ndryshuar LDK nga ajo çfarë ju më herët e braktisët dhe nga ajo çfarë ju ishit shumë e pakënaqur, shumë të pakënaqur në fakt, jo vetëm personalisht, por si grup? A ka ndryshuar LDK? LDK kanë ka pas një proces zgjedhor, ka ndru një kryetar, por me gjithat unë menoj që LDK-ja ka shumë punë për me mujtë me rikthy besimin qytetar. Nuk pa ka ndryshuar në thelbë nga vlerat për cilat ju kishit akuzuar dhe drejt për drejt se i kishtë shkelur më herët. Po, absolut, do të thotë edhe për shkak se i ka shkel vlerat edhe parimin për çka LDK-ja është njohur në kaluar, e ka pas një rezultat zgjedhor çfarë ka pas. Do të thotë më të keqin histori prej se ekziston ai. Ajo veçmë është ndërkombëtarisht e ditur, por nga marrja e postit nga zoti Abdixhiku. Nuk kam ndonjë vlerësim të them drejtën për shkak se po ndonjë ndryshim. Nuk kam pa ndonjë ndryshim edhe çështja është që LDK-ja për me mujt me ju rikthy besimin qytetar në formën se si e ka pas në kalumen, don kogja ko edhe për shkak se rikthimi besimit nuk ndodh për hë. Me atë sa unë e kom në hatje dhe di njërën se që si rezonan qytetarit dhe votu si Republikës Kosovës.